אליף בצצה, ג'יפ החדל, דרוז הסין, שין סון נוי, טוב, זו, אין חיים פרוב כך נמים, נון הוואו, אליף בצצה, ג'יפ החדל. אסלאמו עליכם ורחמתולה וברכתוהם. מירë se po takohemi të dashur shikues. Kjo me letë zotit do tjetë ligjerata me qytë ose takimi jonë i fundit i nivellit të porë. Për arsye se kemi ardhë në fund të pjesës të porë për të vazhduar tutje me gjerat me qytë ashtë pak nivelli më të avancum. Sot, sigur se edhe ligjeratën e kalume, së pari do të aspigojmë një regull e më pastaj do të letëzojmë faqen e dytë të surës Bekare. Regula e sodit, cilën do ta përmendim, është shkronja H në fund të fjalës. Shkronja H në fund të fjalës. Ajo mund të jetë vokalizuar me kesra dhe me dhamme. Dhe asë njëherë nuk është e vokalizuar me fethë. Kur shkronja H, K, I ose U dhe vjen në fund, dhe vjen në fund të fjales, ajo i nënshtrohet dy regullave. Regulla e parë, shkronja H në fund të fjales zgjatet. Zgjatet. Kur zgjatet ajo? Kur shkronja para saj është shkronja para saj ka fetha. Për shembull, le hu, le hu, e zgjatim pak. B, rasti tjetër kur shkronja h në fund të fjales zgjatet, kur shkronja para saj ka kesra. Për shembull, bihi, bihi, nuk themin behe, po bihi, lehu, dhe rasti i tret, kur shkronja para hës ka dhamme, atëherë shkronja hë zgjatët. Për shembull, ma luhu, ma luhu, sikur se të ishte faktikisht e zgjatur në të edhe në të shkruar. Dhe regula e dytë e shkronjes H në fund të fjales, ajo nuk zgjatet. Kur nuk zgjatet? Në rastin e parë, kur shkronja para saj ka sukun. Kur shkronja para saj ka sukun. Për shembull, min hu. Min hu. Stu min hu. Min h. Rasti i dytë, kur shkronja h në fund të fjalës nuk zgjatet, kur shkronja para saj ka vokal të gjatë. Pa marrë parasysh a, apo i, apo u, nuk zgjatet shkronja h nëse vjen pas vokalit të gjatë. Po e zëm fi hi. Fi hi. Stemi fihi, por fihi. Dhe rasti i tret, kur shkronja h në fund të fjales nuk zgjatët, nëse ajo lidhet me fjallën tjetër. Dhe më thonë me fjallën e dytë. E dytë. Për shembull, qysh? Lehul mulku. Wala hul hamdu e të ngjashme me të. Mul ku. Nëse kishmi me ledzu veç pjesën e por, e ledzojmë lehu, por se fjala e dytë kërkan lidhje dhe e shkurtan atë. Lehul mul ku. Më thonë, shkronja h në fund të fjales, kur është e vokalizuar me kesra dhe me damme, asë njëherë zvjen me fetha, i nështrot dy regullat. Regulla e parë zgjatët, kur shkronja para saj ka fetha, kur shkronja para saj ka kesra, kur shkronja para saj ka dhamme, dhe nuk zgjatet kur shkronja para saj ka sukun,
kur shkruan ja para saj ka vokal të gjatë, qoft A, qoft I, qoft U, dhe kur shkruan ja H, lidhet me fjallën e dytë. Kjo ishte në lidhje me regullën e sotit. Ndërsa ne, në vazhdim, fillojmë edhe ledzojmë faqen e dytë të surës Bekare. Bismillah. Shqeqani, me the lu hum, ke me the lille, lille, this. Ka qenë dhi, por së janë ko sukun dhe kërkon lidhje. This, teu, qa, de, në oron, fe, lemme, e, do, et, me, hau, le, hu, dhe, he, bëllahu, bi, nu, ri, him, wa, te, ra, ke, hum, fi, dhu, lu, ma, tin, la, yub, si, Rûn, summun, bukmun, umyun, fahum, la yarji'un, au ke. Sayyi bin mi nesse ma i fi hi dhu lu ma tun wa ra dun wa bar kun يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ مِنَ الصَّلَاةِ إليذ نقطه نص وعي qi ha dha ral mauti wallahu muhitun bil kafirin ya kadul barqu يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُمْ مَشَوْا فِيهِ وَإِذَا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ
dir. Ja, ejo, henna, sua. E lidh, tri fjallët. Ja, ejo, henna, sua. Bu, du. O, rabbe, ku, mulle, dhi. Kha, le, ka, kum. والذي ن من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الملك تشمل أرض في روشن والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأن ثم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي و قود الناس والحجارة نسن دالمي والحجارة نسن واجدهم والحجارة أعدت للكافرين. Ishit vëmendshëm? Në rregull. Kjo ishte faqja e dytë e surës Bekare. Dhe ju përësis që këtë metodë ta praktikoni tek shtëpit e juve në faqet tjera në vazhdim, edhe në tërë Kuranin për fillim. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me nivelin e parë, në lidhje me nivelin fillestar, ndërsa ne ju presim me mësime tjera më të avancuara. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.